Oda e Maqedonisë veri perëndimore në partneritet me entin shtetror për pronësi industriale të Republikës së Maqedonisë dhe drejtorinë e përgjithshme të patentimit dhe markave të Republikës së Shqipërisë në kuadër të thirrjes së tretë për bashkëpunim ndërkufitar Maqedoni-Shqipëri. IPA programi 2007-2013 janë përgjithse për implementimin e projektit mbrojtja e markës së produkteve nga bashkëpunimi ndërkufitar të financuar nga Bashkimi Evropian. I pranishëm në evenimentin e sotshëm ishte kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore Menderes Kuçi. Në kuadër të këtij projekti do të kenë mundësi të gjithë afaristët tanë të i shfrytëzojnë beneficionet që i ofron institucioni jon që është i licencuar edhe që është përgjegjës për implementimin e këtij projekti e që ka të bëjë me mbrojtjen e markave të ndryshme. Nevoj kjo që është imediate, tani më kur bizneset janë të etabluara dhe kur nga dita më ditë janë prezente me produktet e tyre, por fatkeqësisht një numër i madh i tyre është edhe i pa licencuar, gjithsesi është i pa mbrojtur si markë. Ndërsa të pranishmëve ju drejtua edhe kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi. Komuna e Tetovës i jep një rëndësi të madhe mundësisë së tërheqjes së IPA projekteve dhe veçanërisht atyre të bashkëpunimit ndërkufitar dhe më bën kënaqësi të veçantë që kjo është pjesë e një projekti të tillë në të cilën përveç komunës së Tetovës, domethënë përfshihet edhe një institucion nga ana shqiptare apo nga ana e shtetit shqiptar. Në këtë mënyrë, konsiderojmë që akoma më tepër përforcohet bashkëpunimi ndërkufitar, po edhe rritet vetdia jonë për të mbrojtur brendet tona. Mirushe Gjeladini, koordinatore e projektit, foli rreth idesë këtij projekti. Aktivitetet që do të përfshihen në kuadër të këtij projekti janë domethënë takimet e para iniciuese, siç mbajtëm një në Tetovë në Korik dhe një në Gusht në Kërçov, hapja e zyrës që sot do të bëjmë edhe hapjen solemne. Përfshin organizimin e sesioneve informative, ku në mënyrë të detajuaj do të njoftohen kompanit për rëndësin e markave dhe patentave. Do të bëjmë një analizë për markat dhe patentat ekzistuese që janë të kompanit në brezin ndërkufitar. Gjithashtu janë të parapame dhe trajnime, ku do të kemi ekspert vendas dhe të huaj. Ky projekt realizohet në pjesën e Pologut dhe Jug Perëndim të Maqedonisë duke përfshirë qytetet Tetovë, Gostivar, Dibër, Kërçov, Struk dhe Ohër, ndërsa nga ana e Shqipërisë në Korçë dhe Dibër me kohë zgjatje 18 muaj.